Apo na dëgjon Florinda? Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi për ju në studio dhe mirëmëngjesi për gjithë shikuesit ton. Për pak po tash po ju dëgjoj mirë. Mirë. Mirë, ku je se ju ka bo me raka gronit me ditë ku je? Prapa via... Mra pa një peme, po, a pishe? Pish. Pish, ju mdojl me qëllim të kjo pish, ju më në lojën Dragodan, e ku më zirë që kjo vendi që është mas, veç edhe tema është për ambientin, edhe është Dragodan në grën, këtu ku kina me ecë. A ty ku më ke thonë që thiri për kafe dhe së më ke thira, po? Pa dalë, këse ka ku. Një me mirë, se kemi caktu ku. Po, nuk e kemi caktu. Okay, ti po tonë që me marrën edhe një akullore, mande, apo? Me hargju pak masën. Veç... Veç e që është bromi, se akullore a gjaditës me temperaturat e larda nuk i qëndranë shumë gjatë. Mirë, jafton me kafe. E doj, bre, shpo, hajtë. Vazhdojmë tutje me këtë ngjarjen që përmende se ka lidhje me ambientin. A mundesh me na informu pak ma në detaje për çfarë ngjarje bëhet fjalë, Jolanda? Po, sot është ngjarje cila ka të bëjë me mjedisin dhe duke filluar nga ora 17 është organizuar normalisht nga Gezë Kosova, ku do t'jenë shumë antarët e cilët do diskutojnë rreth mjedisit, jo vetëm në komunën e Prishtinës, por në përgjithsinë e Kosovës edhe për mbrojtjen e mjedisit. Mirë, na fal se fillu me bisedu edhe ndërprejtëm. Po, po, po se kishim e tipterin, po. Parmesisht të ngjarjet që kanë të bëjë me ruajtjen e mjedisit, kanë fillu me u bë ma të shpeshta, po. Ma të shpeshta dhe ma aktive. Edhe me u diskutu ma shumë, po më duket edhe mesin e qytetarve dhe mesin e zyrtarve të institucioneve. Edhe po shpesoj se mos me medhë vesh diskutime, apo jo, Florin, me provu në diska praktikë. Normalisht kjo qëllimi i temës së sotme është për me nxjerr sa më shumë një fuqizim të ligjeve për mbrojtjen e ambientit, sepse dina që në shumë vende në Kosovë ambienti nuk mbrohet si duhet. Ndoshta në kryeqytet po edhe në qytete të tjera, por në fshatra ka shumë grumbullim të mbeturinave, të cilat lihen aty për një kohë të gjatë apo nuk largohen fare, edhe janë mbeturinat të cilat nuk tretën, edhe ndikojnë normalisht në shëndetin e banorëve të çdo fshati që janë, po ashtu edhe në ajrin që ne e thithim çdo ditë. Okej, nuk e di, a mundesh me i tregu edhe ata që diskutojnë sot, apo nëse ke informacionet? Po, do tjetë ministri Libor Naleo, do tjetë po ashtu ekspertja ligjore cila është Alba Dushi, po ashtu do tjetë edhe ambasadori Gjerman, Joan Rohde, i cili do tjetë prezent a i sot bashkë me të tjiret, po ashtu drejtori i Odës ekonomike, Berat Rukici edhe si që përmenda ekspertja ligjore Alba Dushi. Këta do tjenë ata të cilët... Ata, këta do t'jenë të cilë do t'diskutojnë pra për temën e sotit, edhe po shpesora që këto diskutime të nxjerrin në pa diçka të paktën, e mos mbesin vetëm diskutime. Po, për të gjithë ata që duan ta ndjekin këtë debat, diskutim që do t'jetë sot nga ora 17, mund të hynë në faqen e Facebook, në faqen e Gjizë Kosova, ku du të shojnë live bisedin që do ndodhë sot. Mirë, atër, shpesoj se këto rekomandime që dalin nga këtë diskutim, do të ndimojnë gjithë një në ruajtjen e ambientit, se Florinda e përmendi tha që gjendja ndoshta në kryeqytet është pak më mirë se vetë deponive, po që ka shumë ankesa që gjendja ish nuk është më e mirë se në përshatra edhe në kryeqytet. Mjaftohemi po rrjedhat e lumeve për shkakun, po. Në vikend kalova tek rruga që ka parku i qytetit, edhe kontinjerët me beturina ishin gjithmonë mbushur nëpër tokë, nëpër është shumë problem. Mandeja ndej kalojnë edhe veturat, është pak një rrugë dhe qarkullushme. Edhe qenë, mandeja bojnë të vetën, se i mbjene të mbeturin e ishë përndaj. Shumë e veturat që kalojnë në ndetëpare. Edhe në fakt edhe hishë nuk është situata maj mirë asë me lumenjë, asë me male, asë me këtu vendet kur ne ishkojmë për një vikend, nështë ta për me bojnë një piknik. Po, duhet me njësë se cili për i vetës, apo jo, se cili kulturën vete. Dina që çdo shtet e kanë atë llojin edukatës që kur të vinë në Kosovë dhe e vrenë që na jemi ata që vetë ndotim ambientin. Sepse ngrem diçka në makinë, e qelmi gjamën e makinës edhe e hurmi mbeturinën. Do më thonë, krejt kjo që ka mundëna me bo është spari vetën me eduku që mos me ndot ambientin, pas taj vinë tjerat institucionet shambull për kujdesin e tyre. Shperind. Faleminderit. Faleminderit shumë. E ke zgjedhur. Faleminderit juve. Pamjen e mirë, do të thonë që lidhet me temën. Me mirë, Florinda e mirë, Luki pas ka bu bukur. Me llaka me birr, Florinda.
Se poate fjale me lajk, me do pak si kështu të valzim. Jo, me birë i ka bu. Jo, jo, as me as njonen. A me as njonen, oke, okay, me shkum. Jo. O ekspert, o kina me qupër me i me i ka bërë. Unë insistoj me marë përgjigjin. Detyre kom. Oke, të rinë, s'ka më rëndësi, e figara, po. Faleminderit, faleminderit, ora shihemi. Shihemi. Shihemi, ma vonë.